Šiandien ne, viena reikšmė ne vėda, tu pupg, tu e, o, čia išsirada. Jas, pedi, tu e buvo reakšen videon pamdokat, tu e liūt pupg. Edhe, shkojmë me videon. Mësara në me gosove dhe like. Për shëndetje njerë, zemë rikëmë video në rovës, qëta shë jemi qëto të lujtë po, sa po, të bja mapë, dhe shpresoj që unë atë e bu vesh po të nëri mikrofon shiqa, shiqa, dobra ta shë gëtë lojke në më lujtë reakshën unë atë e bu u sër paska, kakë me sër djemë të lujtë. Me serb janë të lu, ajde gjigji. A me pa qa për bojka. Këshi që si e kajna ku pëndo këta kontin. Se kom lujt një në qiqen. E kom qëtë në hollë kom. Ja kajna ku a kontin. Jo ka pas që a kontin e mirë 43 level. E kur ingra që jare ka pas. Munohet snipe, o shet. Mëte, shko e shko. Se. Se shko. U, ka vesh i kam i kalu. U, qa e ka pështu. Shko e shko. Njërës po këfullim me ullonin edhe sot më njës hullim me pakët se bablokin. Ka këtë se bablokin e kom dhe qka ku shëri me 400 suba. Su këtën dhe shua. Nështë asko internet. Një kanon lërinë. Qështë të në mora shkovit? Unë e kisha prapozu me shku pusht së të të hasht. Bravo. Shkoj shkovit, shkoj shkoj. Gigi, shgigi. Shgigi. Gigi. Të me dit me sa e ka bo në tona që që ka në një që që e ka lënë lopë. E ka pas pancirin tresh se i kish ka zu. Ate, tre veta, u, shqip. Ate, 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 e ka rukë. Ku njërë që ka vimi ti, opa. Ta shë di shka bëjnë. Ate, me po që që. Bravo. Dhe që shua të kamë. Shumë me lëton dhe im 24 se. Bum e gojës. A, kësi. Kësi shërdu se të shpëtë në në. Ajde. Në në më tëpë. O sarani mi abo sëbë e ka që shtu qanile. Ajde, përëm shka. Bujrëm shka. Që që të mitë të qaj shkovi që shokja se... Bujrëm shko. Përmërëm së të qësis. Njëte! Opa, pa, shkum shkok. A ti një YouTube e fetë bënë një skrishot, bënë një shirë. Qëtë. Ajde, mëte. Dale. Ok, bëm video e alab. Alab, shkum shkit, shkum, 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 shkum. Gigi edhe kjellë si në punit. Shkoj me dhe një luj. E vishë ta baj pause. Edhe njërë, së është vëzhdoj. Ndë edhe një. A, me shko, ka një luj gigi. A, edhe luj e tjetër. Me shko, qështë të kam edhe një shok që të një shqiptar. Që të ju shkojmë këtë ekipa shqiptar. Sot njërës, ndokët është me uloni live. Ndokët, sot, nësë nuk e bëj. Dje u kanë edhe kemi luj rrumë. Dy rrume i kena fitu në me dhe kipa jem. Hajte Gigi. Po provojnë nëse s'ka shkije. Lëm 24 se njërës më një kalzu drejt pa shollën. Dy ditë më do këtë kje. Une me blerë unin kem të lutë. Po me në qizu. Hajte më ka. Kem të lutë 20 kill që unë lëm 24 i vëna.
Mem lise kod tarafa. Aman iyi. Haydi. Evet. Oo. Bam bam biri biri bam bam lu. Oğlum ne? Bam bam biri biri bam bam lu. Bravo şişe. E fort, pa mai forțone eu. E n-aș tu ne iar mai am nise cată așa. E cum bu, bum do cât ne video ale de al. E cum bu, e cum bu, e cum bu, e cum bu ne video. Ale cum cid bide. Shkoni ke i follow në Instagram. E kena op në tim në unë shqyqe. E kom shqyqe avizën push dinë. Edhe, shkoni bërën e edhe. E këtina bre, në shqyqës Fëllovë dhe mu bëmë anime t'i ga me të vë njo. E kom. Ska me mujt. Qaj, kisha rokun e qaty. O, njerës! Shqyqa është me telefon dopt të të lusë, është kom në telefon qeter. Jo, kisha galzë qeter. Ajde. Shumë log po ko videoja. Që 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 që. Bullshit! O, shit. Që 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 log i përban që. Shumë log përban. Që që sa logi të banë 3 kg e më niste 4, what the fuck? Une e kom qitë një video një kill që e kom bu me në zi. Ama e të lojën e pare, kom bu lojën e dytë e kini pole vetë e kom bu shumë kila kom arubile. U, që shë më murën? Dhe që ta ja murën a shi? U, GG! Shë GG! Ești Gigi. Haide. Și-mi camper, mă, să vă camper și ce, nu să iei că ești cât vite. O, lag. Ce, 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 ce. Giuie. Nokia. Kështu hitë sëm luët mua në forë nëse luën dikush janë forë. Shumë dikush e qëtë kër për rokë 50 e diqka ja ik. E provo a këma 60 a 70 ja ik a 80 a. Opa, e hoj, copyright, ne ka. Oooo. Kade? Gigi. Si mi vedem tjetër e në nakonaj.